Teksa shqiptarët janë në revoltë janë ngritur në protestë për rasin e 3 vjeçarit që u dhënua nga edukatorja në Kopësh. Jenda Gjallpi ka shkuar me deklaratën e saj në një Insta story. Ish banori e Big Brother, shpëtur nga një ndjekës se çfarë ka pasur gjithmonë ëndër të bëhet, kam pasur ëndër të bëhem mësuese, po më mirë që nuk u bëra. Me këta nxënës që janë në qarkullim, do t'i kisha degeneruar në shpulla, si janë shumë të pabindur, shkruan Genta Gjallpi para 223.000 ndjekësve në Instagram. E po mbetet të themi, fatmirësisht Genta nuk ka mundur të bëhet mësuese, ndërkohë qindra qytetarë kanë dalë në protestë mbrëmjen e ditshme, pas videove të publikuara ku tregoi dhuna barbare edukatores Melinda Dehima ndaj 3 vjeçares duke i thyer këmbën. Pas Ministrisë së Arsimit, protestuesit janë drejtuar në Ministrinë e Brendshme, duke kërkuar dënim për edukatoren, e cila është arrestuar nga policia. Në pankartat e tyre, qytetarët kërkojnë dënim për Dehimën, ndërsa ka të tjerë posteri ku fytyra e saj shfaqet me një krysh të kuq dhe kërkohet nga autoritetet që të bëhet shembull. Gjithashtu, pjesë e kësaj proteste ishin dhe figura publike si Eliona Pitarka dhe Florian Binaj, ku zemërthyer shprehen se kjo që po ndodh në shoqërinë shqiptare është një vepër që dëshmon se kemi prekur fundin dhe se ngjarje të tilla nuk duhet të ndodhin, madje duhet të ndeshkohen më njëherë.